30 ka humbur kariera, i kanë humbur vitet, çka ndodh pastaj? Sakt. Besoj që mes është vendimi në fjalë i till, atëherë zoti Lekaj duhet ta pres vendimin e gjykatës së apelit. Mos dorhiqet. Do ta pres. Po mos dorhiqet. Edhe unë si kisha rekomanduar mund dorhiq edhe pse ai është doshtë mund dorhiq. Po nëse ai është më herët ti politikës mos do të prit hiç këtë vendim, po me çka prit deri sot. Po pse mos dorhiq, tash edhe ne pret. Kur në? Pse është dashur dorhiqet më herët, çka ka bë? Çë dorhiqet. Unë më nëse nëse nuk keni simpati personale për ta. Po tani ku mbetet moralin politik zoti Bajçelovçi? Kjo është deklaratë e kolegu ti, unë nuk e kisha komentu. Ka të bëjë me çështje morale. Si parim po flasim, si parim. Unë mendoj që është si parim është okay. Na kemi edhe në Amerikë senatore, kongresmen të cilët kanë akt akuza edhe me një vendim tani janë edhe 2-3 shkallë të cilat unë mendoj që është çështje morale. Në demokraci kjo ndodh edhe nuk e kisha komentuar. Shem po çse do ndodhte me juve, do dorhiqeshit? Dëgjom, nëse ka të bëjë me këshpërdorim detyrë zyrtare që nuk vjen shprehje kjo kurr, unë nuk isha nejt asnjë minutë. Sepse është çështje që por tash pasi janë dy instanca, kjo çështje e moralit e na se di. Po, zonja Diana? Si persona politik, apo partia kësë isha dasht me dhoni, deklarem... Jo, ideja është e përgjëtsis, tani, flasim, ata komunikojnë njëri me tjetërin si... Përgjëtsia mbetet në bin individin, të gjithë jemi përgjës për vendimet edhe veprimet e tona... Edhe mos veprimet. Edhe mos veprimet, kështu që nuk isha dasht me dhoni opinion, apo një deklarem lidhje me... Po, okay. Nuk e di nëse Matoshi do të dëshiron dhe ta jepte një opinion, sepse po, unë me shumë dëshirë do ta pyesja Matoshin. Po, gjithçysh. Po, Matoshi. Kush e ka me reagimin më të mirë, Haradina apo Arifi? Jo, Arifi. Pa, asnjë diskutim. Pse? Por arsye se edhe nëse po e dim që janë edhe dy shkallë gjyqësore, edhe pse po e pranojmë që sipas vendimit shkallës po zoti Lekaj mund me dali pa faj shumë gjitha këtu, unë prezumimi pa fajsi s'kejt pe kupe, për shambull qytetarë, një politikale, do duj me dhonë ky e ka rastin, e ka shansën, edhe një zyrtarë, po edhe një parti politike, edhe një, sepse ju e dini, Bujar Bukushi u ka një pari që ka pezullu postin në qeverinë e Kosovës, ju e dini sak, ka qenë ministri i drejtësisë me sa më kujtohet, ta zavens ministri... Jo, Bujar Bukushi, ministri i shëndetësisë. Ministri i shëndetësisë, po po i shëndetësisë me në uva, zdi që ka thash. Dhe e ka pezullu postin dhe në përfundim të hetimeve, gjë që u ka një shambulli mirë që li duhet më njëkë. Edhe zoti Lekaj, do duj me pezullu mandatin. Edhe ministri i shëndetësisë, po në ato. Për arsye thjesht se jap një shambull të mirë qytetaresk, edhe e lehtëson drejtësinë. Që këtu të mjalë që liu duhet drejtësisë pe interferimit politikë së ku zyrtari, do më onë i denum, jap do heqje. Do më onë është sari maj mirë që na po dëshirojmë me vendosë sistemi, po mendoj. Nuk është në rregull se ti vetë po thua se u prezumimi i pavajësisë. Nuk është në rregull, a dim çfarë është në rregull? Sepse ka dalë, sepse një tup, një disa prokuror, një prokuror, një prokuror i speciale ka shku një akt akuzë. Një tup gjukatës, një gjukatës, një parë me këno, në parë të baroj një fjali. Këdojnë shambull qytetarë, këdojnë shambull të mirë, venit tonë, adhërë tonë. Qysh? Me dorëheqje i ke dhonë shambull të mirë atë drejtë tonë, zanë të dorëheqje, pa pos fajsh. Shka në si, shka. Se ka pyte dhe, shka pas taj nëse këthejet a i pa fajshëm. Këthejet i pa fajshëm, fillon procesën. Ku mbetet karriera e ti? Shka. Je dorëheqje për i këty, mund me himu për unë në zhjidhje prapë. Nëse shka jetë, o alil, s'ki vajtë. Kosto dhe asaj për ju dhe kohore kërë. Njerëzit me tante, 6 vjetë, po pretendojnë mu bo president i shtetërët bashkume. Partia vetë në kuvend, a ju, alil, jeti, për s'fatë. Kjo është ta, kjo është ta. Ajo tjetë hipotetikë, une, Kenol, në të kuptohemi drejtë. Ti nuk i jetë këtë ndurë, në këtë rast, me i dhonë ti vani një shambull të mirë, që kërë e ki shansën, a kupton që ka po du me thonë? Po? T'ka dhonë shansa me dëshmu qytetari urna pezulloje mandatin. Musa, jemi e 30 sekunda në mbyllje. Unë e menaj që shumë ma letë mbrohet, mësë me konë në nënkryetarin i partijë dhe deputet.